i dina ta vet, na po jemi shumë shqetësuar që ky këshillëdritues ka përbërje të tmerrshme të antarëve të saj. Domethënë, na kemi denoncuar, edhe rektori vetë ka denoncuar javën e kaluar një prej antarëve të këshillëdritues për plagjiaturë. Ky lajm u bë publik qysh në qershor, në fakt ka qenë publik gjithmonë prej 2015-16, është ditë që profesor Selim Bezeraj ka pretendime për plagjiaturë në doktoratën e tij. Po, vetëm se shqetësimin po, për këtë shqetësimi është ngritur në qershor. Tashmë i shkarkuar, po, e përmendi vetëm në ditët e fundit, po, kur u mor vesh se ai mund të shkarkohet. Publikisht, domethënë është ditë në momentin kur janë zgjedhë antarë të ri nga radhët e senatit, në qershor të këti vite. Na e kemi bu publike, kemi reagu si organizata të shëqin civile, kemi reagu ndaj kësaj zgjedhje, edhe nga ana ministrisë ka